Aj zemra, hajde. Iki her, iki her në Torino, fajr, ik shihet her motra në Torino, a shkon do në Torino, me ta qi familjen pjell, se aty kam fuqi unë. Aty kam fuqi, aty kam një, a shkon do në Torino. Kot me të pyet për muhabet. A ke në njërin ta çosh në Torino, ta shitja u qi motrat në pjell. A ke, ose në Berlin, po në Torino, a ke në një t'ja qi gratë në gojë? Ha? A ke në një o pjell motre, o rëpqim, a ke në i të fortë që e ke në Torino, ose ta kesh ku dush çoje në Torino, a ke në një t'ja u qi gratë në gojë? Ha? A ke ere pjell ropsh, ropqir? A ke ere pjell motre? O rëpqir? O në Berlin ja u qi familjen pjell, nuk e llogaris fare, po po të them Torino. Se me çu në Berlin e qi ja u qi rëp fare hajë për zjalli, po më vjen turp me i vënë ato lloj njerëzit siklet për muhabet e TikToku, kurse këta që them Torino, këta ti qi rëp për qef se janë kaçak rruge, e ti qi rëp kështu për qef, hajt tallim karin se është ky TikToku. Se me e çu muhabetin Berlinu ta qi motrën në Shqipëri, në Kinë, Amerikë, ku dush ti ti qi rëp në pjell. A e din apo se din, me e çu muhabetin Berlin, po më vjen turp me përmend muhabetet TikToku. Rëpqir. Motër qir, fis qir, gru qir, rëp qir, bab qir, mam qir, anis qir, lol qir, bukuri qir. E të qifsha rëp në pjell. E të qifsha rëp në pjell. O çuna, shtypeni pak like-un mër burr, bëni çik like gjithë, se më doli këtë tabela ja u qifsha rëp. Bëni pak like që mos mbyllet like. Ku po ikën ky? Po ikën te dyqani i motrës Farit, atje ku shet motra Farit rroba. T'ja u qi motrën në pjell, t'ja jap kari ngoj. Ti e motra Farit po, ule merre kari ngoj. Jo po, nuk e turp ti që po merresh me femra. O vlla, nuk po merrem. Nuk po e shaj, se unë s'merrem me familjar. Po më pëlqeu ai stili i motrës madhe që merrte kari ngoj me syze. Kari ngoj me syze dielli, qia motrën në pjell. Kari ngoj me syze dielli, qia rëp në pjellere. Qia motrën në pjell, ku i ka shku menja pjellës motrës, me syze Ray-Ban ato me xham gjerë. Ku i ka shku menja mor qia rëp, tu vënë syzet e diellit, tu marrë kari ngoj. Pjelli motrës, mirë që s'ka vënë si ato maskat e saldimit, ato të zezat. Do e marrë kari ngoj me ato. Yt qifsha rëp në pjell. Yt qifsha motrën në pjell. Lotët e tu si shi me gjemba. N'Durrës je parë vllai, po n'Durrës jam, ku me qënë? N'Durrës pra, n'Durrës. N'Durrës pra, n'Durrës. Për sa orë vete, për 10 ditë. O Ardi, o të qifsha fisin goj o Ardi. O ta qifsha familje. Po po mër pinjollo, po a jetu tall kari no pinjoll. Po mu më vjen inat o pinjoll, e di pse e bëj këto gjeste kështu, se më vjen inat ju qifsha rob. Si mund të jetë robi kaq pa sedër, kaq pa karakter, kaq pa burrëri, kaq pa moral, me ta degjeneru fisin, me t'i qi rob në pjellë dhe me dal këtu në internet me bë si me sedër. A e kupton? Por nuk ka lënë robër pa përmen, pa shpik, kot, kot ka kap ky, të ka bë ai, të ka rraf ky, ke bë këtë, ke sha Medin, ke sha Elin, je fut me Kozakun, ke bë karin pill. A e kupton ça kurve është tu u bashku me gjithë, me marrë karin gojë o ropqim. Pse s'hyje live ti me këto para se me të qi roptun? A e kupton si gjeni mbështetje ju o ropqira, kurse unë vetëm kam nejt vetëm rrije vetëm do t'ua qi gratë, këtu në internet. Jashtë internetit ju a qi rop me tek gisht. Po më vjen turp. Më vjen turp e ju qifsha motrat të pjellë. Më vjen turp e ju qifsha rob me i thënë robe, ça halli ke jam zënë TikTok. Jam zënë TikTok, i gara rot kar, jam zënë në TikTok. Jam zënë në TikTok, i gara rob qim. Ke turp ti, po kam turp, po kam. Kam turp, si s'kam turp unë. Mos me të pas turpën e disa vetave ja kisha qi robt këtu që m'ja lut, aman t'ja qi robt, jam lutën aman le, s'është turp, se na vjen zor, qia robt. Ku zure në TikTok, karin pill. Ua, Bush Milano! Qifsha robt n'goj, ta qifsha familjen n'goj, ta qifsha grun pill, ti qifsha robt n'goj, ti qifsha robt n'goj, të qifsha motrën n'goj, të qifsha familjen n'goj nëse ma bën si Gucci, ta qifsha motrën pill, ta qifsha racën pill nëse ma bën si Gucci. Më sjell policinë je robqir, je robqir, je robqir. Nëse ma bën kështu ta qift zoti motrën, ta qift zoti robt n'goj, ti qift zoti gratë e shtëpisë, nëse ma bën kështu, ta qifsha familjen n'goj, nëse del dhe ti si Gucci, jeni robqir, jeni krye robqir. Gucci jo, se Gucci t'ja kam falë, se kam fol mrapa, vari karit, edhe pse kam shokun burg akoma për Gucci-n, që më arrestun atje në Fier, e pra dhe nuk bëj me gabime me marrë njerëz me vete. E kam dat ruri vllai, doni me mi qi rop mi qini. Po më kapët sot, po më rrafët sot, ju jap ça t'ju doj kari, merrni dhe famë sot. Merrni dhe audiencë sot, o kara. O ju qifsha gratë në pill, merrni dhe audiencë sot e robqir. Se do dale, di ça do bëj unë. Me më rraf ju sot, do më thoni do të qi robt, do hy vet nesër live, do më them, ore më qin robt se jam robqir ere. Kar, mi qin robt se jam robqir, do them, me më kap sot. Ama, me më kap nesër, me më kap pas nesër, me më kap kur menoni ju, ju qi motrat unë, se them keni kap pa menje, vari karit. A kupton ça them? O të qifsha rob. Ha pak round 3 minuta. O pinjoll. O të qia rob. Ma shkruj dhe herë o pinjoll, aman, kam vlla. O pinjoll, ma shkruj dhe herë. Më ka dhënë ky fam robqiri, mo ja do të hap dhe mesazhet, nëse ju jeni kurva re. O robqir, do të hap mesazhet nëse ti nuk më shkruan për ditë mu, aman futu live pash kok familjes, pash këtë, pash atë të vdekshi rob po se fut live. Okej, hajde pinjoll. Hajde shpejt. Hajde mrapa meje. Hajde mrapa meje. Ta qifsha motrën ngoj, ti qifsha robt ngoj. Jam unë Xhemal Luka nga Puka, jetoj në Durrës. Ta qifsha motrën mes Durrësit, se në Pukë s'iki dot unë. Në Pukë nuk iki dot ere robqir. Edhe ik si Klod Osmani në Lushnje ti nesër, dile bëj video 7 mëngjesit, thuj erdha në Lushnje, qiva robt. Hidh videon dhe ik zhduku. O pill motre. Jena live re. Na si bën tjetri me. Shiko si bën me dorë, o kar, është dursaka, jo të qifsha rob pill. Bën me dorë. Bravo thot që ja qive motrën. A është, a e shef re, motrëqir. A e shef, o të qifsha rob në pill, dursak pra është. Kardër, jo, vari kars, se ti ishte vari kars ndalonte i thoshe ça ke ti me farin. Po është patrioti jonë, i ti qifsha rob. Ngre dorë dhe bravo, thot se është robqir, thot na ka flliq Durrësin. O të qifsha motrën pill. A kupton? A e kupton ere? Po qa pun ditësh o ju qifsha motrën, pun ditësh, pun ditësh mor të qifsha rob të kapet dhe Vladimir Putin o pill motre. Pun ditësh kapet edhe Vladimiri o robqir. Pun ditësh. Në rregull edhe Vladimiri kapet. A kuptut? Muhabeti është sot ere, pun ditësh më kapni ju, dal ju shaj prap unë. Do dal aty si i pabes, do thoni ju jo më të rrafën më bëm. Po, më rrafët më bët, se isha në gjumë. Ju qi motrën, më erdhët aty, më hoqët çarçafin, më gjetët me bokse, e më rrafët. Më vut kështu te goja që është ajo Sprite për të zënë gjumi dhe më rrafët. E ju qi motrën unë. Kurse me më kap sot, me më kap sot, më qini robt ju, dal edhe live prap n'darkë them, Ua mi qin robtë se jam robqir ere. Edhe thoni ju, po mirë të qifsha rob dhe shkove dhe të qin rob, po e them, shkova dhe mi qin rob, bravo i qoftë. Sot po, pa jam me më kap në gjumë se ua qi gratun dhe jam tek pull. Nuk kam asi rob me vete, asi lloj robi, ja. Ja ça kam, veç veten, telefonin, edhe këtë dashurin time këtu që kam kështu rroba, edhe kaq. Asi lloj gjëje. Asi lloj gjëje. A kuptut ere? Motërqir, pjellropsh, qifsha robt n'goj, qifsha robt n'goj, ti qifsha robt n'goj. Po e kem bagazh, jo, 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 o, o gjakftoht, aman o burr, aman o, o gjakftoht, të kam vëlla, Të dhash unë fam ty, kujt i dhe fam ti mër të qifsha rob, unë ta kam lut karin ty në privat, po ma ke luti mu, o të qifsha familjen pill, aman futu, aman të vdekshi rob, aman vdek, jo vdek ta i aman, të kam ça dush, mos e fut kozakun, se këshu jeni ju, këshu jeni ju. Merre Kozakun telefon ti qifsha rop në pillë fire, merre Kozakun telefon me që Kozaku të ka thënë ty pse je pa audiencë Grecës se ka qenë me 300 veta, merre Kozakun telefon edhe ja qifsha familjen rrencit nëse Kozaku s'më thoshte mu pse e fut fire në amanën e këte dhe thoja e fut se gjynaf. O të qifsha rop në pillë, o të qifsha rop në pillë, o të qifsha rop në pillë, o rop qim, o gru qim! Merre në telefon. Se këshu jeni ju, varikarin, varikarista, nga mrapa të shani ju. Nga mrapa të shani, nga mrapa jam i keq, nga mrapa jam negativ. Po pse s'del njëri qifsha rob tregoj mesazh që unë jam best friend? Pse s'del njëri qifsha rob t'japi i fakt që unë i shaj rob? Ha? Rob qir? Pse s'del njëri mor ta qifsha grun goj? O rob qim? Pse nuk del njëri mor ta qifsha atë grun pill? O ti qifsha rop mbyth njëri pse nuk del o rop qim? Me thën po are vllai, po ti e best friend ti shan rop, po ku ma kari mo kar, unë nuk dal si rop qim si puna jote o fire, tash i që e zën me mu, hy si pill motre rop qim, se si fuse njerëzit live deri djeti, po ti je kurv o të qifsha rop, o të qifsha motre një kurv, ti je pill motre je kurv o të qifsha rop. Pse si fuse njerëzit deri dje live ti? E kupton çfarë lloj kurve jeti u zure me mu, i fut gjithë. Gjasme me më bëjnë triga me më unë ta qi motrën, unë jam ai që kam nejt tek pull, rri tek pull e ti qi rob tek pull, këtu në live. Mrapa live-it e shofim në kur çohet kari. Ma gjeti në Europë, ma sjellti mu në Europë në Europë, ma sjellti mu në Europë Shqipëri. Ma sjellti mu në Europë Shqipëri, jo të qifsha Europë në pill. Ma sjellti mu në Europë Shqipëri e ta shofim. Hare motre qirë, ke dhënë vepra ti, kam dhënë vepra unë, kam rraf unë, kam pre unë, i kam qi motrën unë, a e ke pa motrën time si e merr karin goj me syze djeli? Po e kam parë motre qirë, e kam pa, o ti qifsha ropt, e kam pa, që e merr karin goj me syze djeli motra jote, e kam pa mër qifsha ropt, po nuk je burti, se ti jesh burti, ja u qi motrën atyre që të marrin motrën, atyre që ta punojnë, Atyre ta që ta qin me lek, bën burg për sedër, ose s'bën burg e na del tu si kardër. Por çaja që, kujt, kujt ja ke qi motrën ti të qifsha ropt, kujt? Kujt e re rop qirë? Kujt? Na folti ne si burr me sedër. Pse s'të kap ty Jashari? Pse s'të kap ty Mediseni? O Medo, pasha Allahun betohem Kuran, ti si të minisësh lek, mos si mos minisësh lek, unë nuk çaj kurr, do e më mbë më intrig me Medisenin. Ore dhe bën ti se Mediseni kurvësh, do fam, do audiencë Mediseni. Mediseni do audiencë, do kurv, është është do fam Medi, po pak 3000 veta live nuk i rruhet kari Medit, a kupton? Medisenit, po pa 3000 veta live nuk i rruhet kari. Edhe thot, po Greca djali keq, pse është Greca djali keq, o Med, o kurv. Pse se të kam majtë krahun, se të kam respektu. A doli, tha i që pa, a të tha dje me Dyseni që ky do të shante, mu dhe mos me minis lekt, të betohem kuran që unë kurrë nuk çaj, e doli dje të tha ta qi fëmin e vogël, ti qi rop, ta qi grun, tha pse s'minis e lekt. A e kupton e re? E më flisni mu për sedër, për moral. Ik njëre, bitches, niggas, who the fuck we is. Si jam drejt, sa herë vi i pandalur, tunde.